Alhamdulillah, Organizata Botërore e Shëndetit në vitin 2018 nxjerr statistika që 3.3 milion njerëz çdo vit vdesin në botë si pasojë e alkoolit. Dëgjojë se çfarë thot Zoti I Madhëruar në Kur'an kur flet për alkoolin bigjozi. Ja ayyuha alladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. O ju të cilët keni besuar, pra o besimtar, me të vërtet alkoli, bigjozi, idhujt, hedhja e fatit dhe të gjitha llojet e këtyre janë vepra të dyta të shejtanit, prandaj largohuni prej tyre sa më parë në mënyrë që të shpëtoni. E përsëri Zoti I Madh thot në Kur'an: Inna ma yuridu shejtanu ayuka baynakumul adawata wal baghdha. Me të vërtet djalli, shejtani, nëpërmjet këtyre veseve të këqija dëshiron që t'ju çojë juve në armiqësi dhe në urrejtje me njëri tjetrin. Sa familje janë ndarë sot në botë si pasojë e alkoolit? Sa familje janë shkatruar sot në botë si pasojë e bigjozit? Sa fëmijë jetim kanë mbetur për shkak të ndarjes së prindërve të tyre si pasojë e alkoolit? Sa njerëz vuajnë nga shëndeti mendor si pasojë e alkoolit? Sa njerëz kanë lënë pasurinë e tyre, gjërat e tyre më të shtrenjta si pasojë e bigjozit, e lotove, e lojrave të fatit, të gjitha çfarë do lloj qoftë? Prandaj, a nuk ka ardhur koha që besimtari dhe çdo njeri të largohet prej këtyre gjërave? Jemi pikërisht në këtë muaj të Ramazanit, e nëse do që të shpëtosh familjen tënde nga këto vese të këqija, nëse do të shpëtosh veten nga vese të këqija të bigjozit dhe të alkoolit, je në kohë që të largohesh nga këto gjëra, je në kohë që t'i kthehesh rrugës së Zotit madh, je në kohë që të agjerosh, të shkosh në xhami, që të fitosh varësi me namazin. Dëgjojë se çfarë Zoti I Madhëruar në Kur'an: Wasta'inu bis-sabri was-salat. Pra, kërkoni ndihmë me durim dhe me namaz. Nëse dëshiron të largohesh nga këto gjëra të dyta që shkatron veten dhe familjen, atëherë bëj namaz. Fal namaz, bëj durim dhe kujtoje shumë Zotin e Madh. Kujtoje, falenderoje, lavdëroje atë ditë e natë në mënyrë që të shpëtosh prej tyre.